Ata bën një skenar tjetër. Të Berisha doli tha, unë jam shumica, ndonë si njerëzit i kishë orientuar të shkonin e të votonin për siglen e partisë së Liris, të zotit të Lirmeta, qëli ishte partia Lesis që kishë ndruar emrin mërënda natë, dhe bërë një koalicion bashkëfitojnë bashkë me Vangjel Dullin dhe Shumë prej akuzave. Tani, ata kërkuan një këshillë regjence, që ne kërkuam me shpejtësi që të ringrihet Partia Demokratike dhe të filloj organizimin nga si për poshtë. Si edhe më kretarë, po, te kemi prekur. Po, të gjithë me strukturat. Ata për në të kunëtën, jo, të bëjmë një këshillë regjence, dy grupët të bëjmë bashkimin, sepse u dhimë se shumë Partia Demokratike, si që për dëshmonë ata kanë pasë qëllim, shkatrimin e plotë Partijës Demokratike, pas taj në mbledhin e 5 qëshorit, 5 qëshorit, mirëtash, ata u përpoqen, dhe më thënë, të shtynin sa të mundin në organizimin e Partijës Demokratike, ne ja dolem që të organizojmë zgjedhjet. Tani jemi në një realitet tjetër, po pra, sepse ju po ma thoni, por do më thënë e kemi prekur këtë pjesën, po tani jemi në një realitet tjetër politik që ju e keni kryuar degën. Të kjo realitet pra përshkoj. Ju e keni kryuar ekipin të uaj. Po pra, të kjo realitet të përshkoj. Nga zmanë Bardhi, shfryzoj dhe në statutore të ati statuti, më lodhi firmat, u bërë kryetar i grupit parlamentar të Partijës Demokratike. Por me statutin e vetër, ishte në kundërshtim flagrant, sepse kryetari i grupit parlamentar nuk mund tjetë sekretari përgjithshëm. Automatikisht bëjnë në kryetar partije. Dhe i përdori pastaj këtë pushtet, e përdori sigurisht për ta mbajtë peng Partinë Demokratike dhe për t'ia çuar në tepsi zotit Berisha si kokën e Ali Pashait të sultani, zotri. Ky është problemi që. Dhe tani, loja që po bëhet dhe sot me grupin parlamentar, jo është kryetar, jo është kryetar, jo është kryetar. Zotri, grupi parlamentar është pjesë e Partisë Demokratike, jo Partia Demokratike, pjesë e grupit parlamentar. Pastaj, Bardhi me grupin e ti u përpoqë të sabotonte dhe zgjedhjet e 29 korrikut ku u zgjodh një antar një votë zotë i Lutzim Basha, u përpoqë të sabotonte kuvendin e dy shtatorit, dhe me këto dy ngjarje historike, Partia Demokratike e shënoi një kthes të madhe. Pra, sigurisht, këto dy ngjarje shënojnë fillimin e rënjes së neodiktaturës dhe agun e demokracisë. Partia që kishte shëm diktaturën, Partia Demokratike, në vitet 90, nuk arriti që të ndërton të kryon të vërtet hapsirë, të kryon të vërtet një shtetë demokratikë, po të ndërtoj një shtetë neodiktatorial. Ne kemi drejtuar herë pasere, dhe pas 33 vitesh, ne kemi një sistem oligarkik të çimentosur. Pra autokratik, oligarkik, kakistokratik, kleptokratik, thuj qëfar të duash, dhe me marveshën e 2008-ës, me ujdinë e Zotit Berisha, me Zotin Rama, është qimentos Republika e Korupcionit, dhe marveshën me ujdi, që pastaj i kemi trejtuar, në disa emisione, pastaj kemi qeverisën e Berishës me Metën, qeverisën e Metës me Ramën, kemi pastaj vitet 2017, që janë vitet e grupit të strukturuar kriminal Moganigal, të cilët u përpoqen ta vënë në hipotekë Partinë Demokratike, ta zgjesojnë atë dhe organizojnë zotin Gjatë dhe zotin Rama, dhe zotin Basha. Dhe pas këtyre ngjarjeve, në vitin 2021, grupi i strukturuar Moganigal pengoi rotacionin me votë të pushtetit në Shqipëri. Ju rëmbyë karrikja kryeministit zotit Lëvizje Basha. Pra, tërkatë Shqipër mundës, ka qenë bashkë do gjithë saj kohë, pasi nuk arriti ta asfikson dhe Partinë Demokratike, dhe kryetarin e saj zotin Lëvizje Basha, a i rëmbeu karrikën e kryeministit. Pas ta i përpoqë ta mbante peng, e kemi shpeguar dhe herë tjetër, dhe ne, sigurisht që dolem nga situata, nga apatia gjatë e Partisë Demokratike, dolem nga intubimi, nëse mund shprejme figurativisht, dhe tani Partia Demokratike ka filluar në strukturimin e saj, ka krijuar strukturat, ka bërë kuvendin kombëtar, këshillin e ri kombëtar, kryesinë e re, dhe tani, brenda muajit tetor, do bëjmë restrukturimin e plot të organeve të Partisë Demokratike nga baza. Tani do doja të bëjmë gatshëm për çdo eventualitet të mundshëm politik.